Dy notarët Shkodran të Future Sports Akademi Shkodër, Arlin Hysaj dhe Arbër Hysaj, vjojnë të bëjnë sërish paraqitje të tjera pozitive në sportin e notit. Në garat e fundit ndërkombëtare në Sarajevo të Bosnjë-Hercegovinës, dy notarët Arlin Hysaj dhe Arbër Hysaj përfaqësuan ekipin e vetëm shqiptar Future Sports Akademi Shkodër, duke vijuar me suksese të tjera individuale nga ana e tyre. Në këtë event morën pjesë gjithsej 30 ekipe me 492 notar, ku 23 ekipe noti ishin të Bosnjë-Hercegovinës, 3 ekipe nga Mali, Lizi, 3 nga Serbia dhe 1 nga Shqipëria, që përfaqësohej nga dy notarët Shkodran. Kështu notarët Arlind Hysaj dhe Arbër Hysaj garuan në 6 disiplina. Arbër Hysaj mori 3 medalje, teksa në 100 metër katër notim u rëndit në vendin e dytë duke marrë një medalje argjendi. Në garën 100 metër stil ilir u pozicionua në vendin e tretë dhe mori një medalje bronzi, ndërkohë në garën 50 metër delfin u pozicionua në vendin e tretë duke marrë edhe aty një tjetër medalje bronzi. Po ashtu në rënditjen si notari më i mirë për grup moshën 14 vjeçare, Arbër Hysaj u rëndit i katërti, ndërkohë notari tjetër Arlind Hysaj në kategorinë Open për disiplinën 50 metër stil ilir u rëndit në 10-shën më të mirë të moshave 17 vjeçare dhe më të rritur. Në rënditjen e përgjithshme të ekipeve, edhe pse përfaqësuar me vetëm dy notar, ekipi Future Sports Akademi Shkodër u rëndit në vendin e 21 me 31 pikë.